Këtë sezon frekuencat e pastrimit në Shkodër dhe rrethina janë shtuar. Nga dy herë në javë, njësitë administrative tashmë kanë kërkuar të kenë frekuenca 3-4 herë, ndërsa Velipoja pastrohet 4 herë në ditë. Kemi njësi administrative ku nga dy frekuenca në javë që e kanë sipas kontratës me operatorin i shkërkuar 3 frekuenca deri në 4 frekuenca në javë. Sfidë për bashkinë Shkodër mbeten hotspotet. Ne kemi bërë edhe pastrime të hotspoteve në njësitë administrative, hotspotet të cilat kanë qenë problem për shumë kohë. Disiplinimi i bizneseve për orarin e nxjerrjes së mbetjeve mbetet i vështirë. Ata nuk duhet i dorëzojnë veturinat në orare të drekës ose në çdo orar tjetër kur ka dhe një ekspozim të shtuar të mbetjeve në temperaturat larta. Fasoneri duhet të kryen pastrimin me operator të tret, pasi landfillin në Bushat nuk i pranon këto mbetje. Ata janë njoftuar shpesh që këto mbetje teknologjike dhe industriale duhet i bëjnë me operator të tret dhe bashkia nuk e ka për detyrë t'i marë dhe t'i evadoj këto mbetje sepse nuk pranohen nga landfilli i Bushatit. Hartimi rregullore së re do zgjidhë në mënyrë përfundimtare çështjen e pastrimit në Shkodër. Krahas penaliteteve që janë ndërmarrë gjatë këtyre javëve për bizneset, në Shkodër ka nisur aplikimi i gjobave edhe për qytetarët ku janë konstatuar disa raste të tilla.